Tragjike, gazetaria ndahet nga jeta 3 ditë para se të bëhej nën. Mjekët shpëtojnë foshnjën. Mediat në Greqi kanë përjetuar një lajm të keq gjatë ditës së sotme, atë të ndarjes nga jeta të koleges së tyre në moshën 52 vjeçare, Isma Çolatu. Gazetaria e njohur Elene, e cila ishte në muajin e 9 të shtatzanisë, ka rënë nga shkallët ndërsa ndodhej në banesë me nënën e saj të moshuar. Sipas informacioneve, ambulanca ka mbërritur më njëherë në banesë, por tashmë ishte tepër vonë. Gazetaria u dërgua me urgjencë në spital ku u konstatua e vdekur. Mjekët kryen një operacion cesarian dhe luftuan për të mbajtur në jetë foshnjën e saj, ku vajza e përsalindur ushtrua fillimisht në repartin e kujdesit intensiv Aleksandra. Varimi i saj do të bëhet nesër e shtu në 15 korrik, dhe si që thuhet në raportin e Alfa, vdekja e gazetares e ka pasur një hemoragji cerebrale, ndërsa me gjas ajo ka pasur një aneurizm për të cilën ajo nuk dinte. Si pas asaj që zbuluan miqë dhe kolegët e saj, Isma dëshiron të më shumë se çdo gjë të bëhin nën, dhe lajmi i gëzueshëm i shtatzanisë ishte për të ëndra e saj më